Për shëndetje miqtë mi, unë tani ju kam përgatit një Sex on the Beach, një nga koktejlet shumë të kërkuar në Shqipëri. Sa dhe ju doni të përgatit një Sex on the Beach kishpia, si që kam përgatit una, ndjek një video edhe përgatisim bashkë një Sex on the Beach. Ja ku jemi këtu tani ke postacionja dhe kishpia ime për të përgatit një koktejl të ri. Si që keni pa ne tani do përgatisim një Sex on the Beach. Se është një koktejl që në Shqipëri kërkohet shumë. Po me dilemë me këta vitet e fundit ka marrë disa modifika të vogla, edhe unë tani do t'ja tregoj edhe do ta përgatisim bashkë. Tani shohim ingredientët, po para se të shohim ingredientët, stofim pak gotën edhe mbrapa përgatisim koktejlin. Tani e mbushim gotën plot me akull, siç e bëjmë ne për herë. Unë tani po përdor këta kubë të akullit, po që ka pak vështirë sot. Tani, e ftofim pak gotën, se gota si që dim ne do tjetë për herë e ftof. I heqim ujtin që është formuar të ftof gotën, si që shikoni pikoni pak. Edhe tani shohim ingredientët, na duhet vodka. Një likuar pjeshke, jo vodka me pjeshke, ma një likuar pjeshke. E shihni diferencën me vodkën e vodkë pjeshkën, se jo kam shpjeguar me një video tjetër. Shkoni këtu poshtë në kanalin e YouTube-it, regjistroni edhe shikoni në videon e vodkës. Na duhet një likuar e pjeshke. Mbrapa na duhet suko portokalli. Unë e kam bërë të freskët, e kam shtyp edhe mbrapa e kam filtru, se portokalli tiet më mirë i filtruar, nëse kur shkojmë ne të shtyp portokallet, në portokalli na le disa copa të vogla, edhe unë tani e kam filtru. Edhe mbrapa na duhet një suko kranberri. Unë tani kam bërë të dyja të freskët. I kam bërë këtë shpije për të bërë një super pije. Jo një pije, për një super pije. Tani, e mbushim edhe me një akull tjetër gotën. Edhe tani, shohim ingredientët. Ingredientët i pam, po në duhet një boston. Tani, modifikata e vogël që është se këtë kokteili për parë u kam dhe përgatit bild. Bild dhe me thonë se kokteili përgatit e direkt mbrenda ki gotë edhe gjirojmë parë. Po, unë tani do të shikëroj. Se si që është me këta kote fundit që morë disa modifika të vogla. Se ne kur të shikojmë me kranberri në le pak shkun edhe shikojmë mbrapa diferencen, okej? Okay? Tani, ne duhet 20 vetëm vodka. 20 vetëm vodka. Mbrapa ne duhet 20 vetëm likuar e pjeshke. Mbrapa në duhet 20 suku portokalli. Edhe 20 suku kranberri. Kjo pije përdoret shumë kur vje pjesë e plazhit, edhe kur jeni me të vapën e madhe, tani e pinë një pjesë kjo është shumë e freskët, se nuk është asë shumë alkohol, po është pak me suko, si që kini pa. Ka 20 edhe 20 me suko portokalli e me suko kranberri. Ne tani e mbushim bosën plot me akull edhe shkojmë e shikërojmë. Si për herë do të shikërojmë po. Shikoni, Boston do t'jetë për heri top. Edhe ne tani e filtrojmë këtë pije. Si për herë, kur përgatisim një pije, do e shikeru do t'a filtrojmë. Shikoni që ngjyrë të bukur ka, tani dekorojmë pijen. Unë kam vendosë ta dekorojmë me një fel lajmë të thap. Edhe me një mentë të vogël. Me një dekë mentë të vogël. Okej. Tani, ju mund të dekoroni si doni. O me një lulushtrylle sipër. Si ju arë në më shpegu me ndaj lulushtrylle në capa-capa. Edhe me një fel portokalli, nuk ka rëndësi. Unë tani ju shpjegova si të përgatitni një Sex on the Beach perfekt,
Edhe tani, shifra në një video tjetër, shifra në YouTube, thunë Lollapalooza. Ciao!